Buradan ziyare açtım. Rabbim te dera ve meha nuku hapte. Kemi diturufa me dal nga dritarja. Ndërko që kishim edhe nonën e vjetër e smushme. Sa vjeqe? Diku të 72 është në tre. Dhe në atë moment ishte vetëmja nëna që kishte ngelur brënda. Pa. Ja bët për të ndjerë jashtë. Ndërko që ujë më shpjegoj pak dhe në qëka nivelli kishte arritur. Një metër e sa. Kishte arritur ti dhe beti nona brënda. Su hapë të dira se arrishin të bajshin për të nëzirë nga dritarja se kisha fëmijën dhe se lisha dorë. Se ishte vëtëm koka lartë, si e imi dhe fëmijës. Ishte dhe vajza brënda me nënën? Po, në atë moment dhe po i shikoja nga dritarja? Jo, nuk dilte. Dua nënën fondë se është mësur gjithë ma. Dhe morën vajzën e shkutë nga grau dhe thonë të që hikni ju, shpëtë një gozën, më mbleni mu këtu fondë nënës e s'më bani do. Sëmëse është vjetër me zilë visë. Jo, i thamë, bashkëshorët i doli nga dritarë bashkë për mu, por në gocën, në krafë, në zorët e gocën, dhe mënyrë tjetër s'kishëm që të përplasë të derën të afynta, që të futnim për me mërë dhe nonën. Atë, përplasë të derën, mërëm nonën, dhe ajo po ashtu duke bajtë bashkëshorët i të qitë. Nuk kam të imaginon se si ishte ajo gjendje dhe se si përjeton gjithë shka e ndodhë për herë së parë në jetën tuaj. Për herë së parë në kanal dhe ka qenë dhe shka shumë të meshme se e rrë në skujtë. Ndërko, tani, që si që pamë në foto, gjithë shka është shkatruar në këtë shtëpi. Dhe më thënë, mua më thënë që ju jeni përpjekur për të futur gjithë shka të re, në shumë investim. Dhe më thënë, ka qënë kompletuar gjithë shka dhe tani gjithdo orendje shtupis është shkatruar. Po, gjatë gjithë kse kohë, përësështë jam bërë print shumë e re, dhe babi më la shumë të vogën, me djerës, kemi arrit të vim këto. Me ditë punë e bashkëshorti, për të kompletu një shpi sa të vogël dhe sa të pak kushtët që të kishim. Në fund arriti që shdo i gjithë, shdo sakrifice jam në. Tani, unë e kuptoj gjendjen tuaj që është vërtet një gjendje shumë prekëse, se ne po e shikojmë çfarë ka ndodhur edhe me familje tjera po luajnë prekur diku më shumë. Nga përmbytja, keni bërë apel, jeni drejtuar dikujt? Përvec se kam lëftuar policin dhe kam thonë të lutë më ndimo që të shpëtoj fëmijën të paktën. Hajde mërë dhe më nëzirë nga këtu si së me ndoshim për vete. Kjo ka ndodhur në momentin kur ju ishi duke dalë nga gjëndja, nga shtëpia. Pa, dolem nga shtëpia. Kur përmbytja ishte në nivelli një metër dhe... Oh, këtu, brënda, kurse jashtë ishte më shumë. Sa? Zdi që të temi ishte shumë, jashtë ishte shumë. Ju ndërko ishte të gjithë të lagur... Pa, pa, vetëm koka ishte si përra. Vetëm koka, gjithë pjesarve. Gjithë trupi, sepse... Si e përjetuan për njët? Goca është dhe pakës humur. Qëpa ka? Osa së këtë pjesë një që... Po dramatizuar. Ju lutëm kërkoj që të pak të sa të pak. Sikur një pastrim. Sikur një divan sa tullet fmi. A të mnon. E mnon që se ba më dot nuk e majmë dot. Ndryshe në këtë gjendje si që shifët. E ardhëmja jonë. Investimet tonë në këto ishë, jemi të papur. Kë, kush me ndonë që është fajtor i kësa i gjëndë që të këndonë? Shqeti nuk përgjigjet? Ja. Policia nuk përgjigjet? Ja. Ja, nuk.